Xupi, shishja e serumit me gjithë aparaturën, sende të gjetura dhe të dyshuara se mund të ishin pjesë të mbetura nga helikopteri Bell 222B. Në fakt, nuk kanë fare lidhje me tragjedinë, ku 6 persona humbën gjatë fluturimit fatkeqës së dielës. 24 orë pas ekzaminimeve, verifikimeve dhe dëshmive të dhëna, ekspertët ulin shpresa duke deklaruar zyrtarisht nëpërmjet Ministrisë së Mbrojtjes se xhupi i zilë kurrë dhe serumi nuk janë pjesë të helikopterit të zhdukur. Pas gjetjes së këtyre objekteve nga flota detare, kërkimet kanë hyrë në ditën e 5 në një kuadrat sërish të zgjeruar, të piketuar rreth 38 milje larg brigjeve shqiptare. Në operacion pritet të hyjë në veprime dhe anije të specializuara të marinës italiane. Nga ana e saj, Prokuroria Ushtarake ka hapur sot zyrën e vulosur të pilotëve dhe ka marrë prej andej si prova për hetimet, dokumente që kanë lidhje me fluturimet që ka bërë helikopteri Bell 222, si dhe agjendën e pilotëve që drejtonin fluturimit. I kontaktuar me telefon nga televizioni Klan, prokurori çështjes Bashkim Malaj tha se është ende herët për të folur për shkaqet e aksidentit, ndërkohë që sipas si zyra e pilotëve tek fusha e ish aviacionit, është rivulosur dhe gjendet në ruajtje. Helikopteri i zhdukur të dielën në mbrëmje kishte në bord ish politikanin Gramoz Pashku me të birin Rubenin, pilotët Vangjel Çondi dhe Musheba dhe Qemal Koni, si dhe mjekun Sander Baloj, të gjashtë këta të zhdukur.